Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Alvisa ka ngjallur reagimin e gjithë opinionit publik me deklaratën e saj të shtunën në përputhen Prime, ku rrëfeu se ka qenë viktimë dhunës fizike nga Hyseni gjatë kohës kur ishte në një marrëdhënie me të. Në puntatën e kësaj hëne në program u transmetua një video mesaj nga Alvisa, ku i falenderonte të gjithë për mbështetjen dhe veçanërisht Olsa Muhametin. Autoria e programit e ka publikuar këtë video mesaj në Instastory duke reaguar për herë të parë për këtë situatë. Nga i gjithë kjo situatë, jam e lumtur që arritëm të demaskojmë shantazhuesin, duke i dhënë zemër të gjithave të bëjmë publike dhe jo ta fshehin. Publikimi e këtyre situatave është sensibilizimi më i mirë. Jam e lumtur që ti nuk u dorëzove duke u larguar nga programi, që ishte ëndra jote. Mbi të gjitha, sot si një vajzë lirë nga shantazhet se nuk i pin më ujë. Ke të drejtë të pëlqesh dhe të duash këdo ti, pa të shantazhuar dhe përndjekur njeri, ka shkruar Olsa.